Karierën time futbolistike e kam fillu në moshën 12 vjeçare, pikrisht në vitin 57-58. Nuk ka pasur shumë trener shqiptar në atë kohë. Ajo Trepsh, kur ka qenë ai tim, e ka nërzu këtu Dinamën, dy loj. Ishte qërësia mbitart me ardhjën e ajetit. Incidente prej policisë kur në rrafën bulliste Prishtinës, një nëmë dhe proletarit, në më thonë, o më shku pa. Kam hi policia në fush, e kam rrafër dheri në Alivanë vësje. Kuptom i drejtë për në qëthëm. Kar kryesia e re, kar dhe arkani si kryetari klubit. E kom shqit një lu për më majtë klubit. Dhe organizu edhe ndeshja kundra Shqipëris, ku selektor ka qenë Basajet. Unë për lirë për Kosovën, Kosova pa përnu ku gënishë. Në Shqipëri kena dojnë një ka një atje me 100.000 tuta, me 100.000 kiamete kena dojnë. Normalisht në djemëteri ndë njerë dhe me kemi rritë mendin që jemi bërë lejtorë. Ato jënë konë punë të dame. Të Basajet puna o konë punë edhe gjithë mund ka ditë me do punën prej hajgarës.